Mirëmbrëma ju themi edhe sonte nga Kjo e Premt. Prej studios një natë gjithë juve shikues dashur të televizionit TVN1, u rikthyem pas një kohë shumë të shkurt pra bashkë për qenë afër jush e për të sjellë sa do pak karaktim në shtëpitë juaja. Gjithë të hënë e gjithë të premë do t'jemi para ekranit TVN1. Me materialet e storje që përgatit Larta nga terreni duke ju sjellë plot aventura, një natë do edhe muzikë. Prandaj do të çrçohemi me shumë këngë të bukura edhe sonte. E pjesa kryesore pa tjetër që nuk do të mungoj me biseda në studio. Diskutim në panel është pjesa e parë për temat të fushave të ndryshme, si dhe pjesa e dytë për baljes me nga një personazh publik në rubrikën me 15 pytje. E përmenda që do të arktohemi pa fond me muzikë, do të shoqërohemi në këto momente me zërin e bukur të Rezarta dhe Krenare Dushit, por fillimisht me duhet ta bëj një falënderim për e partneret tonë, ata që janë pjesë e pandashme e këtij rrugëtimi, është Itco Mobilje si dhe Telkos. Gjithashtu kur jemi tek e falënderimet për këtë super fustan me plot elegancë, çdo herë më duhet ta falenderoj Lu Fashion Gate që gjeni në Royal Mall. Në këto momente po ju lënë në shoqërim të këngës së parë për sonte. Saroj të pudhra që mi pare Dhe jetën që ma more ti Do shta Diku në vjeshtën e shumë tua Kur gjethet birin dhe venit e shin Saroj të pudhra që mi pare Dhe jetën që ma more ti Dhe ura, si e gjën qëllë jaki ullë, Rapoj dashura ime, rapoj e anë qiritim. Dhe ura, si e gjën qëllë jaki ullë, Rapoj dashura ime, Rapo e anë qirin tim
Pas kësaj performancë, shkua që me ndjekë edhe materialin e parë për sonte është do Elio Arta që na sjell rubrika të ndryshme e kësaj radhe e kemi rubrikën në adrenalin. Të shohim se çfarë adrenaline na sjell Elio Arta në këto momente. Shikues të dashur, besoj që prej pamjes po e dim se në cilin sport për momentin kemi zgjedhur. Aventura të cilën kena pas dëshirë sot me provu ka qenë në bashkëpunim me ATV Rend Kosova, e cila gjithashtu është edhe me Karting Arena. Për momentin ndodhemi në 1200 metra lartësi. Siç po shih, këtu kena një pamje shumë të bukur dhe mujna me pa mjaft mirë Prishtinën. Është ajri është shumë i pastër, gjelbrim. Rruga nuk ishte edhe shumë e rrezikshme, si ky sport që është mjaft me adrenalin dhe do një respektim të rregullave të jashtëzakonshëm, për shkak se nëse nuk i respektojmë rregullat, atëherë mund të kemi edhe rreziqe, po me sa mura vesh nuk është që edhe ka pas lëndime të rënda, për shkak se gjithmonë ndodhet instruktori me vete që të siguroj që mos ndodh ndaj lëndime edhe për fillestarët. Edhe pse ka edhe shumë persona të cilët e dojnë këtë sport dhe e praktikojnë mjaft shpesh, sot që nuk ka nevojë për ndihmën e instruktorit. Unë si fillestare gjithashtu jam fan se adrenalinës dhe fan se e gjërave të reja. Kjo eksperiencë ishte mjaft e bukur edhe është krijon momente të paharrueshme, gjithashtu edhe ja vlen për me provu se cilit që keni dëshirë kthesat, shpejtësinë, adrenalinën, energji, sfida të reja, hajdeni edhe provona. Falënderit për juve si keni gjithë ku. Më na gjithë merëm që 5 vite, me Karting Arena që 16 vite. Por shveni adrenalinës, me thot drejten para pandemis, e kom pas marrë veç 5 matura edhe dilë shumë me shëshni, tani nau sporti adrenalinës. Adrenalinës ma shumë, se për shpejtësi nuk janë, ATV maturat nuk janë për shpejtësi, për maljore, për qështu me done për bjesh e këtu. Lëndim të ronë ju, ka pak kështu, ka pak gërvishje, ka pak kështu në rëzunje, ka pak pu, po ju lëndimet e ronë ashtë. Kësha preferu se cili kush se ka prëvu ATV maturat, nëse se ka prëvu asë njëherë dhe te prëvo njëherë, tani dhe të shë adrenalinën e vetë. Për tjetër herë kisha preferu të Kartinga Arena Go-Kart në Slatin, mi provu shtigjet, dhe më thasi, poligoni është në 830 metra, dhe ka adventurë ma adrenalinë. Ato për shpejtësi e ki e shpejtësin maksimum. Qëtash jemë 1200 metra, mbi 1200 metra jemë qëtash në altësi. Natyra është shumë e mirë, po me e mirë, ajri pasër, pas materialit të përgatitur prej lartës, është koha që më nisë edhe këtë sezon me mysafirë të parë të ftuar. Si zakonisht, temat ndryshme me personazhe të ndryshme, diskutim në panel bashkë për çfarë do lloj edukurie. E sot po nisim këtë edicion, këtë premt me temën për rrjetet sociale, se çka postohet prej ftyrave publike, sa kanë ndikim tek audienca, tek ndjekësit, a krijon komplekse prej postimeve të tyre, e shumë çka tjetër, me një super panel edhe me plot energji padyshim, që jetoni si zakonisht tjetër me gjas të postu diçka në Facebook, jetoni Anjeza edhe Genci bashkë me neve sonte, po nisim kështu, jeton, faleminderit shumë për kohën, super knatësi. Faleminderit, knatësia është e ime. Anjeza, faleminderit ty.
Falënderit juve për ftesën. Edhe Gencën ashtu, Genc, faleminderit. Faleminderit edhe juve për ftesën. Që kemi fillimisht me disponimin, me shëndetin, çka kemi treja për juve. Anjes, hajt kemi këtu gruan e vetme, edhe Risia më e re. Edhe diçka e re prej Anjezës, ç'është kemi, çka kemi treja për teje? Shumë mirë më kene, shumë mirë qenë kene. Jam shumë e lumtur që jam sot këtu me ty. Kam kënaqësinë që jam eftu me këtu. Treja kemi sa dush. Tema sot më ka pëlqy shumë. Është një temë që bisedohet kudo në shoqni, edhe që po duam ja nisë në është prej vetës. Edhe... Sa mirë është mja nisë prej vetës. Normal. Po du... Deshëm ose nuk deshëm? Kur jemi të këto fotografi të rjetëve sociale, nuk ka femë në ashtëna që nuk i regullon pak fotot. Se kemi edhe prej atyre që i regullojnë shumë edhe i egzagerojnë, po pianisi prej vetit edhe unë i regulloj. Se tash mo jemi mësu me e po vetën në perfekcion edhe mos me i regullu pak fotot edhe nuk po na dojnë, nësë po na këqyrin, kështu që pëse mos me i regullu? Okej, pëse mos me i regullu? Këtë diskutim, po hapim edhe me juve, se Anjeza hyri fuqishëm, kështu me njëherë me temë dhe dojnë shumë në pyjtë tjera, kështu që hadi qkojna pak si avash, po du me ditë për të treve, sa rrini në rejtë sociale, sa jeni aktiv, edhe hajë telefonat e keni tretë, bashkë po du me ditë kështu të screen time, sa orë, edhe cilën rjetë sociale keni kështu mas shumë të. Jëtanë, je gogja aktiv. Ja, që e pjadojnë avjot. Hajde gjenëtit. Gjenëtit. Normal, në përrejtë e sociale pak ma shumë, se edhe vetë tema është ndikimi, dhe me thonë, edhe në si fotograf i përdori bëja gjithë shumë. A ki telefonin që atë? Po. Hajtë, a vekëqyrë telefonin sa orë je në rjetët sociale dhe cili prej rjetëve sociale ka ma shumë të përqindi që këtë qenë aktër? Pasha zotën, ishë... A një dha përbon shgate, se juve për du me ditë të ti... Pinterest edhe Instagram, normal. Okej, Pinterest edhe Instagram. Anjes, Instagramja dominona jo? Dominona është ta, së në edhe nuk i dimi përdori këto sene mirë, që ka jetu mi lypti. Se qa që pak e përdori telefonin, e si do mas kove të fundit. Ajë, se shtash me kjede mu, për dikon është të screen time, okej, 4 orë, 27 minuta, baja gje, të screen time në settings, po. Ka po bënë jo? Jeton ti, jeton e di që me gjas Facebook-on, apo jeton ajo? Po, normal, Facebook-on... Oshtë ma tradicional, diqysho dhe se di, mundesh bash... Edhe të shojnë ma shumë atë... A kjo arë me këtë konstatim që ma shumë Facebook-a? Po, të shojnë mirë atë, dhe më t'i pucitin krejt që e ki. Pejnë pandufke 22 dhe në 46 t'i krynë. Edhe që shpo e pratë... Ashtë kjo garda e Facebook-it, rritëve sociale që dihet... Derivati kujtë është edhe kanë targetu njerë të caktum që ata du të mishajtë, për shemull. E qojnë dhe që ato që për të pagun Vucici, për të pagun Rusia. Njani ma boni një ditë ta këke nervëz, ta se ta pas ka qitë rogën Vucici. Adhen që kemi thonë, përveç që më vjen këtë që e flasëm të njëtë në gjuhë. Adhen që e flasëm Shqipën. Nuk i këthanë zakonisht jetë anaj i këthanë? Jo, i bulizaj. I tali, në njëren ma që njërzore, sepse në fakt e di që jëmë të e tali një objekt inexistent. Sepse ata persona nuk egzistojnë, po është dihet prej ka vjenë. Në qovë se ti fletë mirë për një individ caktun për mitin që është kryu në Kosovë për babën e kombit, ata dojnë tonë, duar të rëkasin tonë, për qlirintarin që e ka qliru Kosovën, që ka luftu, që e ka bo ketë këto, edhe këto që jemi ka bo aji, për nëse dim, edhe ata të lavdojnë ketë. Po në qovë se ti nuk e shonë, po e kritikën, atër ata i aktivizojnë ati ata plihrat që i kanë, edhe ata njësin më të shonë. Vangë, po na, qka është një përparësia e jonja, që neve nga ka trash likura. Tash edhe kur nga lavdojnë, nuk është që e marëm shumë për bazë. Na jem disa që nuk ndikohem as nga lavdatat e as nga fyrjet. Sepse njerës kër e ka një karakter të fort,
aja ty të dalën nga të tjerët, mundesh me kanë i heshtën, dhe heshtja jo të ta krijon një komoditet familjar, në më dhënë diskuton me grunë dhe sa vuj kina në frigorifer, sot kina pi shumë Coca-Cola, për shemë okay, la e ullëm okay. Standardin, edhe ty kërkurës të ngusë, për në qofë se ti me nënë, me folë për kitë shëshni, edhe impaktin të cilin ti e ki, dënë me nëzirë në pa, pavarësisht, a me nënë që dikujt i bjeta mën, a nuk i bjeta mën, tani kjo të bën një tip konfliktoz, po që ti e din ku e ki qëllimin, sepse me nënë, jo që na e dojna ma shumë venin se ata që s'flasin, po tash dikush edhe do të me folë. Unë përdu sakt me dalë tek pjesa... Këtë lidhe të rjetës sociale. Po, tek, hajde e pilojnë anash komentet. A njëz, a ndikojnë posibile? Ja, komentet janë shumë të rëndësishme. Jo, janë shumë të rëndësishme. Unë e bilegam edhe një kritik për mediat, sepse ju neve, kur në therë ne, unë e zakonisht provoj me konë i sjellë shumë në raport me media. Provoj. Jo gjithmonë jem korekt. Jo gjithmonë jem korekt. Po që për shembull shkputet një pjesë, normalisht që bëhet për bla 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 bla, mos t'i anej, shkputet për shembull edhe hin te komentet ato, i ki 200 komente të dysha krejt. Tash ai që i menaxhon rrjetet sociale, si në televizion, si në portal, ai duhet me pas kujdes. Sepse na jena familjar, na u kanë rritë fëmija, hini shohin. Po vetë shumë letë mundin me gjithë pastaj versionin e gjatë, se pjesë që shkputen, po shkputen tash bashkë prej secilit, edhe për njerëzve të thjeshtë, po, edhe dikush po, që veç përdor rrjetet sociale. Atë Hilmin e Komaranit unë nuk e njoh, sepse ai s'ka audiencë, po ka audiencë për shembull të Venishi i ka bërë 100.000 subscriber në YouTube. Tash 100.000 subscriber që vin nga një institucion, duhet mu menaxhu pe dikujt, jo mi lëmi shok krejt. S'po thamë veç për të venishën, po thamë për këtë tjerët që na thire në një farforme, na obligojnë me konë pjesë të televizionit edhe pjesë e një paneli, edhe aty tani nuk të regojnë as pak konsiderat. A i u kanë, a i u kry puna, do të shojnë, se si të punë kanë ata, ja. Okay. Sepse une një herë vi, dy, edhe pse më në televizion e vishë për hirë të konsideratës, se provojmës me shku se jënë thonë krejt. Okay. S'kem edhe që ka thojmë, po ka një herë na jetojna në një vend vogël, edhe menoj që kur shkon ti në një televizion edhe ndërën shpinë, po edhe ndërën veten në raport kur ti ndërën të tjerët. Shumë e vërtet. Anjez edhe Gantz, hajde të ndalimi tek pjesa e rrjeteve sociale, postimet e personazheve publike. Anjez, apo krijojnë komplekse pastaj fytyrat publike me postimet që ta e po i krijojnë the që rregullohen foto gjithçka tjetër, shumë e vërtet edhe jo me pjesën e me të pru, po ato postime që po i bojnë, vlogs ose çka do tjetër, bile pak më herët e pash një lajm, ja çanta me këtë firmë me Encës apo nuk e di e kujt ke. Postimet e fytyra publike, a munden me kriju komplekse të njerëzit, të ndjekësat, e tyre të fansat e tyre. Ku postohet veç e bukra, dominon gjithë shka perfekte. Të dikush ndikon, të dikush jo, të dikush që tash moj ka morë vesh fëtyrat publike, ajo jetë është rën, totalisht, nuk e bojnë qatë jetë, se nuk është luksin në Kosovë me bo qatë jetë, nuk është që edhe paguen shumë këngëtartë që me bo atë jetë, ajo është diçka që edhe ata kanë qef me pasë, që nuk e kanë, mandej e shfaqin në publik, po që nuk besoj që mundet me ndiku edhe shumë të publiku, pasi që tash ne po jetojmë me showbizin, po i shohim në përditshmëri, nuk është më si më herët që nuk e mujt me pa një VIP rrugës se kanë mëjt shumë staf, tash i shë edhe din që farë jetë e bojnë, pin kafet njëtin vend me ta, nuk është që dalojnë shumë VIP-t me njerëzit e rëndan. Po, veç a është mirë më postu gjithë në rrjetet sociale, se si cili prej personazhe publike, qoftë edhe në këtë rast jetonin që e kemi të ftuar, po tash, postu veç të bukrëna, me postu veç anën pozitive, po tash, atë postu edhe gjëra negative. Nëse postom veç pozitiv, e përqeshin. Edhe nëse del edhe folë reale, e përqeshin. Neve si popull, nuk na bjen kur ta mënë. Si mirë, si kesh, si nuk mund është mjë përshtatë krejtve. Gjenca, po bajtuar që pështirë mjë përshtatë, nëse postojnë veç të bukurën, po them kështo, prapë keme u sho, nëse postojnë edhe diçka private që të ka ndodhë nëj rast, ose që apo dionë momente jo të mira, prapë keme me u sho që ka postojnë në rrjetet sociale. Une, tash, do në me këshirë, si me folë për perspektivës të fotografit. Bukurën e ke çdo herë.
Jo, është puna kështu të postimet janë gjithmonë këto rritet sociale nga personat me ndikim, janë dy anë, është ana pozitive dhe ana negative. Ana pozitive është kur një person me ndikim e shpreh një kreativitet, një diçka, shkon në një ndërtesë të bukur, një diçka, ti kime po diçka të bukur, kime mësu diçka, qoftë diçka personale se disa. Po për mua shqetësuese është kur shkon që i bjen që ajo ona negative, kur e shfaqë te për luksin personal. Që shtha, edhe panelista nuk i intereson shumë dikujnë në antisodit, edhe kryon pak, më zbesem. Po dhe që ajo komplekse që mundin me u shfaqë të jetën apo pajtosh, që mundin... Pak e të prume që ajo, luksin okay. Personal, s'po di, s'kena na qash për... Okay. A pajtosh që kryojnë postimet e ftyra publike, komplekse të njerëzit, a du të më postu që të herveç... Do me thonë që shdo rast, po... Edhe diçka negative, ose jo vetëm negative, më shprejmë kështu, po momente që fare do tjera njetë, jo veç këtë bukurën. Shumë përgjithsia në rrjetet sociale. E... Prap kjo lidhët me karakterin, varet sa ti ki qëndrushmëri në karakterin tënë, që ti je kriju. Vesh të ndjekësit? Po, varet, jo të ndjekësit të krejt spektri i gjërë, sepse okay. Shoqënia pjesërisht ka nisë mu bo budalic. Shoqënia jonë. Se kena mëri me një pozicion që bohat kre e lajmë që kida i ka ble papuqet Gucci. A penzia është 180 euro. Në nënë shoqënia kur shkallën, e që kjo është i si pëlqen njerëzve. Se të du të me avthonë. Do të mjafton një drejtu për zhanë cilë, jam nesh i thu. Shështina, e qaj dajmë po klikohet për njerëz dhe pas taj po? Po, jo gjithë shka që shitet menoj që është produktive për shëshnin. Na kena obligim shëshnor me kriju një far naracioni jo iluzionar. Jo me kriju iluzion, e shep papuqet i ka ble Gucci. A petë këmi mathë, jenë si sandallët e kupatilës, njëjtë jenë, se s'ki qka i bënë. Ato gazetën s'shkojnë më t'able, jenë papuqe. Tash, këto generatat e breshta që i pëdalin, që ndikohen nga rrjetet sociale, pra ndaj këto është këto jenë fatale. Masnej, ka vinë divorcet ma shumë, ka vinë problemet ma shumë. Na i shohim gjithë dhe ditë në përmedja, e rehi kë këngëtare, burin, burin, e rehi këtë këngëtare, me tënë atë mirë shenje. Me tënë edhe i ka papuqet Gucci, edhe rejet me burë. Abdim, problemi është që objekti material nuk është që ty ta regulën cilësin e jetës. Objekti. Në që se ti nuk je i përmbushën në aspektin shpirt nëve. Si je i përmbushën. Unë jem fshatar, vi nga fshati. Nga fshati Arilas. Kur kompleks s'kom pasë? A e ndiku në herë për nëjë postimi që e ka bo nëjë ftyrë publike, jo vetëm e Kosovës, qëfar dhe qofta jo, qëfar dhe postimi që ka bo, a ke pas në moment kër e ke ledzuat postim, ose e ke po, je ndiku, kanë ndiku diçka të ti. Ma pa tonë një shok për ndoj me juve, në ashtë për e rëtëpar, tha, na qëtëtar, tha, jena specien zhdukje si pandat. Mole mërë thash ka maririt bërë në najsen me pi, po ti më gëzove me këtë lajnë. Ideja është kur ti provën me ull njerës, pse nuk kanë, me i ullë njerës pse unë e bona. Po e kuptu. Kjo është problematike për shëshnin tonë. Na duhet me koni shembul i mirë, Kosova është një vend i vogël. VIP, unë personalisht menoj që janë një 2-3 vetë, është Begjet Pacolli, Blerim Devolli, qështu, janë një 3-4 vetë. VIP, na e krym shfaqin ose gjirimin, dalëm për të njëtën burektore ku hajnë krejt, VIP sjelës. Edhe na do me qartësu këtë gjo. VIP-t kategorizohen dy janë ndryshe. Po një Kosovë të vogël, me një mirëqenje fukarallak i skajshëm, e dim na ku jetojmë, edhe i kinja 4-5 vetë që dalin atë të shesin rëkopenla në Instagram, e tani mas një dy jave i kërset skandali se kjoja ka marrë do pare këtina, kësja ka këthy do pare këtina, kjo është një ajon. Na që dalëm televizion, duhet me provu që mjë thonë gjenerata të reja. Për neve, o shumë rëndësi se ne varemi nga jo.
brezi mjekësor po shkon e po pensionohet. Jo që keni me marrë përgjegjësinë mjekësore, më na kontrollon neve kur plakemi, jo do të më kanë shumë të përgjegjshëm, jo do të më mësu. Nuk do të më insistu. Normalisht dizajnerët ato I bojnë thojtë të gjatë, e kanë punë, dojnë me tregu cilësinë e punës tyne, unë nuk I gjykoj. Po ke fillu me... Po shumë normali me postu të bukren, pra në rrjetet sociale, dhe duhet me postu personazhe publike, çdo herë gjërat bukra. Mare postu çka dush, se e jotja është kush s'ta kanalet, se s'ta kumdhonë në atë mundësi. Ideja është që na duhet mu eduku si shoqni, me punu fart, me regulu sistemin arsimor, me regulu sistemin shëndetësor, mi të regu fëmijëve që edhe në qoftë se, shkon pa lynë në shkollë, edhe pa I nuk vetlat, Hiç fare nuk ka rëndësi, me rëndësi është që ku me arë një ditë që kanë më thirë në televizion edhe ti ki më provu sot din. A njeza, a je pajtimet me qa po thot jetoni, a deri diko? Pak që ashtë temen, ashtë ta. Po, nuk është e rëndësishme a pajtohet a njeza. Jo, jo, e rëndësishme, jo, na e kemi arë me diskutu, kemi ndim ndryshë, a njeza ka ndryshë, jo, absolutisht, unë e respektoj me ndimin ndryshë. Po, pa tjetër. Shoshnia të na ka degradu, dhe kjo është halli em. Shoshnia po flasë për pjesën që shteti varet nga ta. Jënë të fokusum në rrjetet sociale, dy orë punën për me nxjerrë një fotografi në Facebook, jo Facebook I s'është trend, po në Instagram ose një me regullu... Pse jo mos me regullu një fotografi në rrjetet sociale? Po, pa, mirë, më falës edhe kjo më rëndësi. E regullan që fotografi. Për çka regullan? Ska lidhë, për çfarë do arsye? Në qofë se e pëlqen, në qofë se e single, e regullan për me provoku në ai djalë ose anë asjelta, sa po? Jo, s'është, jo. E për çka regulluat aja? Jo, për pikë që e fitam. Më I pak më ndërlidhë që më fotografi. Jo, po një pas në hutë, ka dorës në ardhë. Jo, janë ngëmë. Mos provoni më më fulirat mu, sepse në qofë se ti e bën fotografi në regullon, të e regullon, vish me provoku dikon. Që fotografi në tërgëm pëse regullon një fotografi? Jo, sepse nesër, mas nesër, ti kime dal me qatë djallë ose me qatë qikë, e aj kur qe që I del sabit, së funksionan më fotografia. Po jo, Anjeza, përmendi që... Nishtë pak shukë, shra posë qef më ndërlidhë që të. Jo, Anjeza... Ja, jetë... Me hinë... Së pajtonë, amë jetoni këtone, asë pak. Jetojnë, e përmendi dhe Anjeza që normal, kur do që të prot, jena gjithë shka kunder, po që pëse një fotograf... Po shka të prot, ma... Po shka të prot, si... Ana, po veç pak me spjegu, që të punën e editimit, po... Nuk ka mundësi, për shemull, një figur publike që I ka 40 vjetë mësë me pasas një rrugë dhe I mutër. Po së në kalëzën një rrugë penla, qëri dhe rrugë, të e në shenja... Po mirë, sot mund është me jekë, nëse ty të pengojnë, I hekë rrugë. Po pëse mi hekë? Po dikush të donë me jekë, se donë... Në mërë zotë, dikuna I ka qitë hunë në mërë, me do është jekë dhe rrugët, flenë me tos të pengojnë mërë. Po e lene mërë... Po ki kontrast, ki ngjyra, ki meshtu në efekt, në grej, në diçka... A do a një fje flokut, diçka qëto, është mëse normale. A ja të projnë, është e vërtet që I ka rase që ja të projnë rrëth editimit, po fotografi do të më editu. Do të më editu pejteje që e ki profesion, sepse kë e bën bukur, e regulan, e shet sepse e ka profesion. Po veç sot... Se do të me regulu one, që I kam një animi dalje televizive dhe është hajde unë gjumë pak edhe e këshyrëm se së më ka dalë pak që kja vetëll mirë. Anë edhe pak që mund është me ndrejtë, që mësë me ndrejtë. Që zakon I shlenë dhe për marë shumë për fermë, pëse mësë me ndrejtë? Anë nuk jam I predisposur, më shumë në I kujmë televizor që jam I bukur, mu ju që dhëmë në I zhenë se për që jam I bukur. Për deresa është oza normale, shka me regullu është mirë, pëse jo? Anjeza, gëgja mirë mundesh me folë edhe për që pjesë. Unë e thash edhe ma erët që nëse te prot, normal që është e gabume, po që nuk mundesh me I thonë dikujt, me adritu gishtin, pëse te pi regulon fotët, nuk bënë mi regulu. Jena demokraci bre, pëse cili ka drejnë me bo, që ka të donaj me bo. Nëse donë me regulu, leti regulon. Unë e thash edhe veti reguloj. Po kjo së më bënë që jo ma pak e bukur. Bashë. Jo mërë me qëma lypi mendimin, se Ajri Zablaca ka qenë I rapsët, ka thonë një ashti gojës gishtat e shkytet e vërti që dite, one nuk I përzinda kërkuin njetë, abden, me qëma lypi mendimin, one jem kunder, one jem kunder, one jem kunder, abden. One jem pro, regullu. Do një jem pro, por...
kur dojnë momentin që veç i kalon ato limitet, normal që mas mu nuk është... Une e përmenda dhe thash që ka prej atyre, ndoshta dhe artisteve, që i të projnë të editimet e fotografi. Kënë, sa ka rast të kur i të pra? Për shambull, ka artiste që kur më karo rasi me i taku, jënë kanë shumë matë bukra se në fotografi. E që kjo është bastardimi në editimet fotografive, që të e prishim pak disa artistës që janë shumë atë bukra me i po kështë prej ofer. Êshtë përshka këtë kjo mundësia tash mes telefonave, Gens, okej, ju si fotograf? Une e kom po, e kom cek edhe një intervjis, më erët e kom post një rast, që fotografi që i bëj une nuk i lejoj kërkush tjetër me editu. Të më tonë, editu në studio të jam që të dhe dërzon. E kom post vesh një rast. Vesh një rast e kom post që shto, që e kom dërzu fotografi nga njerës për kësën, kanë dërhy pas punës ta. Edhe u postu fotografi. Në shqyrë zotit, i kom të regullume me copyright me kejtë sanat, edhe kom bori port fotografi me njerë. Në Instagram, edhe u hek me njerë. Se nuk lejaj. Se na e di, unë e si fotografo në e di, deri ku guxoj me shku me editem. Me editem, shumë e vërtet, okej. E cek janë jeza ma erët, nuk bën mu bastardu fotografia. Kur qysheq. Edhe nga personi tjesht, edhe nga na, që jem profesionista në këtë punë, nuk bën, prishë të fotografia, aty mos kokur zhë. Unë e pajtona pak edhe me e tonën, po edhe pa editu heq nuk bën, se në editen nuk përfshijet veç me ndrejtë syne, me ndrejtë buzën, ki njyra, ki një milion sanë tjera që më nëshmi ndrejtë, me hek sanë që të pengojnë, që shtë ma jërët një fije, flokët pengojnë, e hek, pse ju. A je pishman për ndoni postim që e ke bot ju vetë në rejtë sociale, e keni fshi ose mas e keni publiku, i keni rapi shumën që e keni publiku, po e keni lonë? Po, sepse unë pe ditës parë që akum njës me bo fotografi, kom postu rritet sociale. Pash me këshyrë sot që akum postu para 5 vjetë, totalisht është... Se e kom postu? Po ndryshon, evolon edhe kjo punë, atëheru editu pak ma shumë, tash editot pak ma pak. Ndryshon teknikat, ndryshon gjithë shka, ndryshon Photoshop-i si program, ndryshon qëtë sa në të reja. Tash mi këshyra të fotët që e këna qitë para 5 vjetë nësët nuk i bëj. As nësë këshim dojnë. Alë shojnë të rinde, ndryshojnë sërët. Po, është e verdit. One nuk e kam shumë ju për ta zbut ato që ta shënë jem kunder regullimit të fotografive ti si individ. Unë i arsytoj profesionistat për shemë, kur ti shkojnë me bo një set fotografive dhe aj konstatën që është që kjo ma e bukur edhe që kjo edhe bën për zjedhen edhe intervenon me elekuencë, e bën bukur. Ama une që ka po shë, është ma shumë gërdi se sa që une po arkë tona, kërë e shë. Pa e zemë, një burë rrëth të 70-a, shkon blenë koni një gjyrus flëkt. Avdin, arshit me i mutër. 70 vjetë ketu të buë bo këpurë dhe me po, flëkt me konë. A din, është marifet. Ati i doket bukur, ati i doket... Jo, mërë... Ajo është po. Po e nuk dilet këndër vullnetit, zotet, be. Po kjo është këndër vullnetit. One, jem jo shumë besimtar, po korekt. A din, është marifet, be, më të thi flët? O marifet me mujtë me mëri... Shumë e vërtet ajo qka po e... është marifet me mujtë me mëri mu plak. është... Ju të gjithë kanë këtë fatë mu plak. Po, veç sa dikush e ka dhe punë që du të më dokë bukur. Dikush që e delë edhe konstantë është pjeset televizionit, është pjeset reklamë, është pjeset... Sa i person që delë në televizion, që ato komente që i përmente... Pasha besin, ajde jo lyni... Me dojnë që është që shpëthu ti, qaj. Me thimë, në sa shumë kanë më shajtë. Veç në sekundë, me dojnë që është që shpëthu ti, që ato komente që i përmene, dyfishohen, këqëri që shka dalë, aspe kini në gjyrë, me drejsh pak vete. Të burat e kam fjallin, jo? Të burat, po të burat e kam e dhune. Edhe të burat kam rritë që ka pika? Po, që e Facebook e... Kërna me e të vonën. Edhe, po një një refresh Facebookut edhe ishe, njët atë komente i mera petë. Kështë që pëse mos me jetu, qysh dëmë vetë me jetu? Pëse mos me njërë? Po vre, po doke në kezve. Po mu për mpëlqejnë. Se sëm pëllyjnë dhe në fëndë, se dhe ju kanë rallu, e ta një pëllyjnë me një, edhe pëllyjnë me dëkonë të keqë, abdin. Se ta një kjo roja pjetë që e bardë. Ta një vitë kjo pjesa si përfasuarit... Nasa është trendo jetë tonë, që ashtu kanë qëllë. Kërësha e së kur gjë, si kur dë bari i rallë që të bërë në bërë, abdin që bari i keqë, për një me e frekshme. Pitohi për në këtë
Po më nona... Anime, nuk është që... Unë shumë po e shohë që po e kuptonë se qka bëdojmë dhe tonë, është kjo personalisht është mendimi ti që është kondër... Jo, anë po më nona mi talë... Jo, po më nona mi talë dhe mi shërby që ma se jo të gjithë në jetë e kanë fatin mu plakë. A di së fardhimbje, për shemëllë, sa dhe Lezova kishë vdekë, që të një kishë ndodhë një 40 vjeqarë, dhe më thonë, është shumë dhimbje e madhe, njerëz mërziten, kur ka vdekje të parakoshme. E ki parasysh. Jo të gjithë e kam fatin më plak, më thi, se cila thinjë, të regon që je ma apër zotit. Këto se kuptoj njerëz. Hajde që onë tash e blinë, që të një që ka një euro dhe konë, edhe i lyna pak këtë pjesën si përfatsore, apo do kënë gjerë. Sot dush. Ti sot ke orë që tu në emision me trenirë ka dhe këmish. Tash të e, kushët unë akqyrë, thot, këqyre bre që ka vesh, trenirë ka me këmish. Tash të jam mos mu vesh që shto? Ty t'ka përqy, ti po një eshë rahat, a mos mu vesh se po thot a i tjetëri atje? Në fakt, nuk është që unë e justifikoj këto, dhe unë nuk menej që o mirë. Po që nga rkesat ditore nuk ma më rrinë, po në nuk e arsytoj veprimin temë, kur veprimi jam nuk është konform regullat televizive. Po jo, nëse... Apo më kuptan që apo thamë, une, na du të me fillu me konë vetë kritik. Në qofë se ti ma bënë qitë kritik që është shumë e drejtë, une du të me marë për bazë që të herën tjetër me aranzhu shumë a mirë edhe me konë korekt. Apo më kuptan. Po te na kritika mere si diçka që ki personale. Për shemull, ati që shbe, na i kena posë model prindri tonë, gjyshri tonë. A përden... U ti përkoj për dikur oje tonë, sot ka ardhë tjetër për ju, tjetër ko. Ka ndryshu për e ko në atës po mujnë që ta me pranu, he, që ka ndryshu. Sa një sotë të përsh që ka që pranush me kjo? Nuk më nëshme jetu qysh ka njetu për para, edhe su konë mirë, he, që po... Gjënë med me që to... Apo thua, Anjez, që një burë për zemë rrët 70, është mirë ly flak me kona. Po... Qka e ki problemin që i lyka? Ashta me konë një është. Ashta me konë një është. Nëse kam problemin me mujt mi organizohet me qenë. Ajo, në me kesh bëzë, vishme në e gjyrë nështë është shumë. Ka ndryshu bre koha. Atëheru konë more, s'po di, edhe sani ma i thjeshtë me bo, atëheru konë more. Ta është jena të bo, qka po dojnë me bo. Po, jena dalë për ledinës tash. Jo, se në dollë jetë shumë mirë, kur ma rahat nuk jena konë. Na ka plasë perdja, ma asë nuk pëllojnë. Ashtë një thonë një bukur, dhe të kemi bët që a kemi bët të shëtutje, nuk do të lemë gjë pa bë. Dhe më thonë, të shëtutje, na ma si shëshni, e thashtë dhe në fillim, me keqardje. Por gjithandej, e jetën, kjo ka ardhë, gjithandej, nuk është vëqim Kosovë. Nuk e kam hallën e bugarëve, ato të pojnë që ka duhe në përblasë. Andaj nuk jemi të vetë, me që jemi diqka ma... Unë prapë dhamë, në emisione do të me provu, e di që nuk është audienca shumë e madhe. Po do të me provu që na që dalëm në televizion me dhonë shembuj të mirë edhe shembuj edukativo arsimor. Une e, ka njëherë e di që une e rëzëj mua betin, në qatë nivel, sa që më më kuptu krejt, sepse du me banalizu punën e kanës. Një burë me flëk të lyme rrëth të 70-av, nuk i vynë asë shpizdve, se onë bajat. Erëzoj me qëllim muhabetin qëtë nivel që më më kuptu. Po onë me nëjë që i kemi kalu krejt, jemi ngi makijato, i në ngi ketë. Ta është na du të me provu me bo emisione edukative, sepse... Ka nevoj shëshnija për një gjatë tilë, me besëni se jemi të kalu një krizë morale. Këqëre një gjatë, o shumë e rëndësi i këto me thonë, sepse divorcet asë njëherë nuk jenë konë ma shumë në numër. Mas njëherë se në konë... Këto në adet teme gjatë edhe ajo, me bo me hyu andej në adet gogja teme gjatë. E për mledha, adi pëse ndodhë, se dalone me brabës, me Gucci, me Louis Vuitton, vjen të shpija gruja edhe të pse mërë ti qyjë që si ke bo këto, këqëre kjatë, pse kjo u shku në Turqinë detit, ti pëmë qënë të rota ku që ndërës, aty është zanafila problemet. Sepse na... Anjez, bashkë për që temë, apë më ndonë edhe te kënjëtë si jetoni, se dhe minutat gogja na fluturun, apë më ndonë që nga njerë imi të tundu me pësu diqka vetëm për shkak të trendit, me ndje konstant, oke, kjo nuk është gjë e mirë, ashtë... Na e shumë, të bëjnë na e shumë të hujta tje, dhe bujna që ashtë të,
jenë, nuk e di pse po çuditë njerëzit, tash u bë kjo shumë njëjtë, shumë okay u bë. Po do mund dalë nëse s'marr shumë kohë te kjo pjesa e emisioneve që tha kolegu, kena emisione që të folin ty për edukate, për vlera kulturore, po që nuk qyren. Tash na po bojnë, atë qka po, shikohet. Ti e thirë në emision një tiktokere, shkon ato 1 milion shikime, ti merë pare prej asaj, ti dilë falë të ndite në emision, për rastin, për këshilla, për vlera kulturore, nuk ta këqyrin as 10,000 persona, dhe qka fitove të pisoj, kur gjë heqë. Po, përsa ne do të me shku në Beograd, më shëru. Kjo halli jem. Po, halli jëtë. Edhe halli shoshnor. Dhe më thonë, na flasëm, e me servin e kena një problem në madhë, po në fund ditës me bo zotin arruj, na i qena i smundi, e vishtë të fruhet dhe të këshurka Beogradi, spitali u shtarak atje, doktor shumë të kur. Më thonë, kjo është problemi, si na jena ty po, sa huna, dhe më thonë qash. A je pro trendeve konstant, mi ndje këtjen trendet, ju si fotograf me gjas, një foto që e keni bo para dhe 15 ose 20 viteve, nuk është e boni njëjtë, ose ndështa vendin që ke... Unë gjithmonë trende do të me ndjekë, se është njësant që vazhdimisht evolon, hec, normal. I ka dy ont, i ka dhe ato negativit, i ka dhe ato pozitivit. Unë i ceka që ato që janë pozitive, negative, që ato janë, s'ki qka tjetër këto. Okej, e fundit, a keni ndë një kufi? Kjo është e fundit, a je sigur? E mje. Nëse nuk dhele dhe najle në pyti tjetër, se i toni dirë me na befasu. A keni ndë një kufi, qka ju nuk postoni kur në rjetën tëndë social? Hadi ju tonë? Unë nuk postoj fotografi me ushim. Në mëndon, mund dhe dikosh më ma bot tage që më del detyrimisht shto në profilin të em, po që unë fotografi të hongër ushim nuk qes asniher. Këto akam regull bazik, sepse menoj edhe qëj kujdesin dire ato që dikosh mëndet mës me pas me qitë diçka në tavolinë ose në sofrën e tyne. Edhe parimi jute. Në këtë kontekst bëj kujdes, na shohim shumë storjesat të mëshuarve që një ditë e pash një storje që më preki shumë, një mëshuar i Mitrovicës, ta e ha buken me pak qaj, darkë nuk ha heq, jo pëse së më ha, ta pëse s'kam, se e kam penzionin 180 euro, i kam i lasët, i kam këto. Edhe në këtë kontekst me nëjë që duhet, me bo kujdes, shoshnia duhet me kanë ma humane, ma me pas ndjeshmeni në raport me të tjerët, edhe jo mësme, si me thonë, na nuk pëndjej ma për kërkanë, neve na ka hupë ndjenja njërzore. Na e bojna, këthejmë edhe një sekundë të fotografia, na e bojna fotografin, sa të mujna me regulluë e mu dok bukur e sene, veç për mu duk e kjo ka konsekuenca, se cila gjatë që ka impact në shoshni ka konsekuenca të paparashurit. Se të më nga hapë, prapë, teme në diskutim. A janisëm edhe njerë për i filimit. Për i filimit. Qële emisionin janisëm, nga më mërë mirë. Anjez, a ke ndo një kufi qëka nuk pëson asë njerë në rjetën sotë? Nuk është diçka që kam për me përmend. Unë ndoj gjithë qka me publikun, me ndjekse që ndjekin. E kam krijuat loj... Kontentit të ndërë. Po, ose edhe audienca që më djekë, janë mësu me mu me ndoj gjithë shka jam këtë, përbëj këto, ndoj gjithë shka me publikë. Ndojnë edhe momente jo shumë të mirë, ndoshta, s'po di, na i shkrim ose di qka, kur nuk jenë gjendje shumë të mirë. Po, nuk është që më ndodhë mos me kanë gjendje të mirë, se di me kontrolu ka gja mirë vetën, edhe po nëse najherë kam nëj probleme me punën ose familjen, si do qoftë, ato nuk janë, ndoshta kjo është një gjatë që nuk endoj, ato nuk janë pjesë që i interesojnë publikut, për shkak që nuk janë në gjendje me të ndimu, janë në gjendje veç me ta bo pak ma të fështirë, problemin që e ki, kështu që kjo ndoshta mund në të me qenë pjesa që nuk endoj me publikun, për shkak që... Në kemi po atë që ka ndohë të ata qëve që ka ndohë. Normal, po. Dhe të qëra publike ka ndohën depresione, jamang, këtë momentit të kështë ka kemi pas një video, do të ashtë beberegja në aeroport. Po që shajtën gjysa e shqiptarëve. Ashtë para më ndohë komentet, në dërë dhe një tem tjetër këto. Gantë, qka nuk postojnë asë njëherë në rritet tua sociale, a kena i kufi? Ta shte, nëse flosëm për Instagramin personal, Instagramin personal, Instagramin e biznesit, punës, si fotograf që e këmë,
diçka që ka shumë vulgare ju, ose veç vulgare, le të thejme. A ke pas klienta që ju ke bo foto, po, po. Ju nuk e keni postu në rjetin tëndë social për arsyet? Është jashtë e ti i kësë punës ta, tjeshtë. Poj, se profesion e kom, po me postu nuk e postoj. Okej, okay, super. Ma shumë je gëndë s'ka e bukura, a ka e vërteta në fotografi? Autenticiteti? Me mujtë pak një farë miksit të dyja. Se do të... Po pëlqejet sot edhe më konë reale, naturale, ma nga e fjeshta. A, është shumë sa një mirë me bo ato. Me mujtë, okej. Okay. Me mujtë edhe me arritë edhe këtë, po. Okej, okay, super. Minutat veç kështu kanë fluturu, arritë me pas një farë diskutim. Faleminderit shumë të treve për kohën, jetojnë faleminderit. Gogja shumë nga ke hapë debate dhe tema tjera për me diskutu në emisionet të tjera, kështu me... Kadal, do personazhe, kadal, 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 kejtë kanë më bo. Anjet, faleminderit shumë e dashur që je çdoherë. Mirë që kemi personazhe si te që e thonë na çka mendojnë hapta, zi, edhe thjesht nuk është që lodhen edhe shumë për komentet negative gjithçka tjetër. Kënaqësia është e imja me i pru komentet e njerëzve në televizion. Super, Gantë, faleminderit shumë edhe suksese edhe juve me gjatë t'gjeni pas gogja verën e ngarkume tash si fotograf. Faleminderit shumë edhe juve, ju shkoftë puna marë tash më si... Po, me juve e fillum këtë sezon 3. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, faleminderit edhe juve që na keni ndjekë dhe këto momente sa i përket kësaj diskutim që veç e patëm në studio, e shkojna me marketing edhe këthejemi pra bashkë me pjesën e dytë. Jemi rikthy kështu pra bashkë në studio, në pjesën e dytë, është koha që më ndjek edhe materialin e dytë për sonte që na sjell Arta, është rubrika Gjeje personazhe. Sonja. Ai trompë dhe. Ai dhe leçi do. A i Kosovës ke? Mu. Vloa e Amushit. Po, po, të Haradinaj. E dhe i fundit, i fundit. A, veseli, po, po, veseli. Nga tri veseli. Po, veseli. Tregoma a cilit pëlqen mas shumë ti prej këtyne që i pove. Ha? Kush pëlqen mas shumë ti prej këtyne që i pove? Kone edhe mas shumë ti? Po, po. Për më janë njëjt. Mi e po, ka të veseli o kone e mirë, mu ka duk shumë njëri mirë. Edhe ka u dhesh mirë ku e ndën. Qa me thonë të thërë? Kja, qka e be, përsh një kinja, qka e be lime? Aja be? Du të bole, po. Kje mo kryetori Amerikës. Trump i emri. O, ja, i... Dëm prend, Trumpi. Donald Trump, okej. Dëm Trumpin. A, kjo është komandanti. Do të Radinej. Kjo bash, a i kryesori, Kadri Veseli. Kadri Veseli, këta kërë. Rego ma një fjallë për njënin për këtyne. Qka për më nëmë për shumë? Në dheqin e tyne. O dheqin e tyne? Preferumet. Po, të Kadri Veselit. Kadri Veseli. Po. Pse? Po, si poshtalë, si o heq, je procesë politike, kryetori parlamentit, që ka ditë më dhejtë shumë mirë. Qëfar mendimi e kene për situatën e ti, tash? Paj, mendimi për situatën e ti në është për keqardhe, po... Po... Besojmë që dhe dolin të lije. Shpresojmë. Kju... E një? Po... Kusha? Veç e një s'po mi kuptohet. A përdo në të atregojmë bjamri? Po... Clinton? Hillary Clinton? Hillary Clinton? Që kjo mësusa është kanë kjo? Jo, jo. Prezidenta? Kushe më mënë që kjo? A, në gjeti? Jo. Kush? He. Jo. Që në nëja më atë litë? Duda? A, Duda, kjo, në pëtjetë. Po, dhe, po, Duda të bojë, ajë. Duda të bojë, vëllaj, dhe një kadu sërnoj këto për qëta dhe nuk e dije, po e dije, në gojë e kam vëllaj, kjo është i këtyne, Haradinaj, po, po, kjo mus, ju, Hajdari, Dauti. Dauti, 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 Haradinaj. Dauti, Haradinaj, kjo Veseli. Kadri Veseli. Kadri Veseli. Hilary. Djamë, Aspedena. Jo, vëllas, Duda Vali.
Ah, ki po, ki i madhi është. Donald Trumpi. Donald Trumpi? Po. Ki, së di. Nuk e një. Regull, kjo? Ah, ki Kadri Veseli. Regull. Jemi pra bashk në studio dhe shkoha që me realizua edhe intervjistën e dytë. Është zdoher rubrika me 15 pytje, është rubrika kështu ma për qefi që kemi zdoher ku kemi personajët të fushave të ndryshme. Një personaj për balë 15 pytje ku kanë të drejtën e këtë botës 5 për tyre mos me u përgjigj. E sonte këtë edicion me këtë rubrik po e nisim me një partis, me një personaj që ka shumë vite që është në skenë, është komentu, është stër komentu bashkë për gjithçka, qoftë për jetën profesionale, qoftë edhe për jetën private, kush ma shumë se sa Goldi G, Ariana Gush është ma për publiku, duke si e lëzër projekte të reja e muzikore. Goldi është bashkë me njëve sonte, Goldi falim të jetë shumë, e super knatësi me njësë këtë sezon me juve, me kam të hajrit. Oraj, po shpresoj. Të falim të jetë shumë, mas pari për ftesën, edhe shpresoj që kam të shumë mirë dherim për në sezonët, gjithmonë. Falim të jetë shumë, Goldi që kemi juve me shëndetin, e di që bajagi verë e ngjeshur, gjithandej, kudo që ka shqiptar, që shki kalu kështu? Po, falënderit Zotit, mas pari për shnetin edhe për çdo sen të mirë që e kena pas gjithmonë, pos në këtë rast për këtë sezon të verës. Falënderit kita tyne që na kam bu pjesë gzimeve tyne. Shumë herë e kom të sejke dhe sejke që ka këngëtarë qatë shumë, sa që dhe më donë më konë ti për zgjedhën i tyne është një farë në lojnë nderi madhë. Shumë gjërësim, realisht. Po, është nderë për mu është respekt, është krenari, është dashni, është gjithë shkak, që i farëndërej shumë të kretë ata që ko marë pjesë, më vjen keqë për kitë ata që s'ko mujtë me marë pjesë në që kanë qenë datat e zonta, ose që s'kena mujtë me u koordinu puna orarit. Po, si do që tjetë ka kalu shumë mirë dhe jam i knaqën shumë, farëndërej Zotin shumë. Super, ta shtatori është garant pak ma qetë, po ku të kemi kështu vikendeve, me gjas ta shenë njësi, në dhe diaspora, nuk di me mundalë me koncerte. Po, si dhe prej të torit, faktik, është pak ma shumë, po ta shtatori jëmë të fokusu ma shumë në kong të reja të punu, se për fatë të qershor kërë gështë, së më ka ndodhë, më të i kosë më ka ndodhë, më të me qitë kong. E vërtet, këto kemi prejtë veç desha me diskutu, po mirë që përmendë. S'ke kjo smet, në fakt i këmë bëllë 3 kongë për Milansu, po s'ke kjo smet, edhe në kur sot diçka kjo smet, thamë vishalla është hajra dhe s'ndodhi. Është kjo mas mirë. E kongën e fundi që e këmë qitë ka qenë maj, para kësaj që e këmë qitë atash, konga me Altin Sulkën, që e farë ndrej shumë, konga për Dibrën, një kongë që mjaftu pëlqy, edhe komentu shumë për të mirë, si për Dibrëve, po dhe për tjera, këptot. Tash në shtatore që i da tjetërën edhe ishbo gati me dit ishbo gati 4 muja, po kështu me muj 3. Po shpresoj që tash në talme ka me pas projekte një mas një. Okej, desha mundohet para sa diteve që u lansu, tash vën ven i Vakiva, po? Po, 4-5 dit. 4-5 dit, po kështu. Gogja tekst indjashëm kisha me thunë kështu, shumë tema ke prejkë, ndoshta dhe shumë njerëz veç presin edhe me reagu kështu në bazë këj tema që veç i ke përfshi. Me gjoha se ke ndje se cilin varkë që veç e ke shkru në këtë projekta? Jë mundu me i prejkë do pika, ndoshta matë ndjeshme, përse nështa kohë dhe shumë tjera që nuk i kum përmenë, ndoshta dhe që i kum harru. Që kenë shumë? Po, edhe në fakt është pak problem, se kër e ki një temë caktume për me folë, për një dukurit caktume, në është shumë malet më zgjënu në to, se me shtjellu atë farë temë. Po, kër e kësem për temës në temë, edhe më së më të nëru temë, është pak ma e fështirë. Kështë që ka dole miru, po që mjaf shumë, këm posë komente shumë mira. Belem shushin edhe pe anë tjetër kë shqiptarët Maqedonisë edhe shqiptarët Shqipnisë, se dhe më thonë e bune veç për Kosovë, se të na pëndodhë qka mësë, po në fakt, që atë shumë këm përmend, po ato ndodhin shumë herë edhe në Shqipëni ndodhin, më ndodhin ashtë edhe në Maqedoni, do rastet tila, jo krejt në ashtë, po do po. Po, jem fokusu ma shumë në Kosovë, për do dukëri që në ashtë ta ka njerë po që ditë me edhe vetë që ka të ndodhë. A, gjenë edhe vetën, Gold, duke thonë, pjesë e refrenit nëse nuk a bëj ishte e se di që ka po ndodhë, përsonë, sërshë, di në lodhë, po. Po se di që ka po ndodhë, kështu di që aja bënë edhe pytjen, këtë pytje edhe vetës, në dështë të ndë njerës e që ka po ndodhë për rasteve, që veç i dëgjanë sot që po dëgjojnë bash. Në fakta, gjdo fjallë që e këmë thonë, gjdo sen është nuk është vishmenimi jemi, është edhe një mlef në është edhe një loj paknatësie, një farë loj jetë që i se të leto, një veqonë. Të unë rri me lille kategori, edhe më bjenë, dhe më thonë, me dëgju rastet ndryshme, sajnë ndryshme, qoftë prej, po thonë, pej, në është i akademikave, në është dherë të një njëri që në është edhe nuk ka shkollë,
edhe kom qef me hajt me krejt. Për se cilë mësoj diçka. Edhe rri me policë, kam shumë shok policë që i kam kallëzuar raste të ndryshme që kanë ndodhur, kuptohet nashta që nashta do raste edhe që nuk dalin nashta shumë nëpër media. Jo, e bëm atlet, me shumë gjallë që edhe me shkru. Po, po, unë inspiron ato në kohën, se nuk rri veç me dhon pepim kafën edhe s'harrova çka më tha, po, po një fjalë unë mendoj nashta që ty shtin me mendu për diçka tjetër. A të ndodh ndonjëherë se tash dolën prej temës, fillojnë edhe me këto pesë minuta. Po, a të ndodh ndonjëherë kur ti je në kafe me një policë me çfarë do komisioni tjetër që e thot diçka në temës se diçka dhe merr shkruan telefonin. Po, po, Se mos me harru? Po më rëshë ka ndodhë. No, jo që edhe mos me harru, po në është ka pëllë rastën që nështë të më kanë thonë, pëse s'pe bën një kongë për filan rastin, filan temën, filan stajnë avdhin, se loj i muzikës, stili i muzikës se i mundësën nështë të më i shprej do stajnë më shumë se në gjandre tjera. Oh. Parë do qoftë taj gjandre. Që që na e kena mundësin shumë alet në rap, po ta shrepi u po pak më ndryshë, se faktikisht mas mire na mujna me shprej ato që ka o të ndodhë, për fatke që të ndodhë, këpëtohet, se nga s'kena qef me ndodhë, po si do që tjetë ato pëndodhin. Edhe po them një fjalë vogël e dikujt më inspiron ashtu për komplet një kohë. Okej. Okay. Fillojna me këto 15 pyetje që thash edhe në intro, ki drejt pesë fytyre mos më përgjigjen nëse veç nuk të pëlqejnë si pyetje, po ne di që Goldi ka përgjigje bashkë për secilën pyetje. Këto këto vite karrierë në muzikë, a ka pas momente kur je ndje një mend i frikësuar prej dikujt ose prej ndonjë veprimi që e keni bërë? A ke pas frikë ndonjëherë? Në fakt çfarë do situate? Ose edhe prej dikujt, edhe prej veprimeve tua, pse jo? Prej veprimeve të mia, nështë më shumë u friku, nështë të nana, se sa unë. Së po thomë që unë jam në e fartrimi shumë i madhë, po nuk është që e komendu fort, nështë të kur këmë dashme bo diçka. Po e di që shumë herë ka pas frikën për e mjesë, do mos kur këmë shku në Preshev, ose kur këmë shku në Macedoni, tash në fundin të tojë, ko esha në Greqi që më arrestun. Dhe më thonë gjithmonë tut për shkak kongëve të mia dhe tematikave që i kom bo, nështë të frikën më të madhe, që i kërkoj falje shumë që nështë të e kom bo nanës, sa më vashon vetës. Okej. Okay. Prej dikujt jo? Ja, prej dikujt. Sa më tut prej... Ja, unë gjithmonë du të më tut prej dikujt kër i bën keshë, që i mundu gjithmonë mos me shkel, dika mos me bo keshë, mos me pas problem, kudo që shkoj, kondo kofë që e kom për mas, me një lokale ose kudo qofë që jam. Qeni drejt, okej. Okay. Nga një, deri në 10, sa me ndonë që je i keq kuptuar nga publiku për shkak të parimeve tua, patriotizmit tënd, besimit tënd, çka do? Unë mendoj që nuk jam. Kuptojnë njerëzit? Unë mendoj që nuk jam i keq kuptuar më, veç ai që nuk don më kuptuar më keq kupton. Se ata që donë të kuptojnë, të kuptojnë. Unë mendoj që ai që donë të kuptojnë, të kupton direkt. Ai që donë të keq kuptojnë, faktikisht ai vetë që e shef botën ndryshe nuk e shef se ti apo kështu që edhe ata i kuptoj, edhe unë i kuptoj, nuk i keq kuptoj, edhe nuk o diçka që në lina. Kuptojnë edhe keq kuptime. Jo, s'mon më konë një mirë për krej, kush do qofë që është taj. A je bashkë i pajtimit me këtë frazë që ta e që s'mon është me ju pëlqy krejtve, kështu që shumë e drejtë. Me bo mi ju pëlqy krejtve, me bo mi ju pëlqy krejtve, ose je i smutë, ose je të faqe që shkujnë ngushëllime. Bashkë, këto e the mas mire. Kritika ma e shpesh që e merë nga njerëzit për vetën, për çka të kritikojnë kështu zakonisht për ndonjë shprehi pas tandin. Hajde shumë i sinqert këtu. Jo i sinqert sa dush, ama problemet që kam kritika të ndryshme ka. Do të them gjithmonë jo gjithkusht shef, ndoshta ti që më nëna i shef ndryshe, po kritika ka për shembull pse be përzim fejen në kong. E do tjerë i kam për shembull le muzikën. Do të thonë dy bota ndryshme, do të thonë me lën muzikën. Dy ekstreme, gjithë. Po, kështu që unë jam mes, atë se kongale. S'ka problem. Okej. Okay. Nëse do të ishte e mundur ta ndryshoje veç një gjë sot në botë, këto momente, çka do të ishte? Një dukuri, një fenomen, një gjë, çka do të qoftë ajo? E ki forcën çka të pengon më shumë ti sot kështu? Përgjithsi, jo vetëm në shoqërinë kosovare, po pse jo edhe në shoqërinë kosovare? Ka diçka që kështu pas shumë qef me ndryshu, po s'mundesh. Probleme hi në botën e secilit, mendjen e secilit, kështu që Veç në qërë me nështë shumë të anë e kam ndryshu për momentin, nuk po di që kam të atonë. Zakonisht. Po, më i me tonë që kësha pasë qef më shumë me polë dashni me zveti, që mos me harru që jena kalimtar në këtë botë, edhe ku gjë nuk marim me veti. Kështë që ajo që ka e lojmë një emir, ajo ma shumë vlerësohet se sa diçka që mundohë, sa dhe që mundohësh, edhe në fund prapë se prapë e kini fund, edhe të ke mundi mund me lojmë vishë një vej për tjeqe. Kështë që sa më shumë dashni me zveti. A po humb kjo, apo shë që po humb, ka humb dukshëm dashnia? Pse po ndodh kjo? Çka po ndodh? Apo sot çka miell edhe kurrë. Nuk është fjalë, domethënë që kjo është për realitetin që e kanë shpik njerëzit, çka miell edhe kurrë, faktikisht ashtu është, çka do të miell edhe kurrë. Kjo që na nëse miellim më shumë fëmijëve tonë dashni atë dashni kemë pas. Nëse i miellim urrëtie, nëse i miellim gjëra negative, nëse mendojmë që vetë parja ka më bëu ato njerëz që kanë shumë gabim. Okej.
A ke humbë diçka të rëndësishëm rrugës për me ndjek pasionin për muzikën? Shumë vite të bënë në skenë, apo sa prapërsisht? 24. 24 vite. Këtë këto është pa mundur, mës me lonë diçka keq, mës me aprish dikuj të afërt, edhe, s'po di, a ke humbë diçka rrugës, për me, veç për me arrit pasionin ose rrugën të ndë drejt muzikës? Në fjole, për drejt sa Zotit ka deshëm, ka ozud, me dhe që kur gjë tjetër s'kom lonë ana që kom humbë. Qka do që humbë, nështë të sukon riski jemi, sukon kismet jemi për me pasë. Me marrë gëllë kritë me i pas këto menime se cili për neve kur në ndodhë diçka dhe me thonë që hajtë se s'ku ka konë e shkrume, s'ku ka konë e imi, ja, s'ku ka konë... Edhe nëse shpeshe lidhe dhe në muzikë, kur puna e kanë veç të thash më herët, puna e data dhe ka një kur të anullohen, kur zbonë a vëllime, thonë ju, ku që ka ndodhë, që është meta, jo, s'ku konë kjo smetë, që ka me bua, vëllik, unë jem pajtu me ato që qka është riske joti së në ta merë kërkush. Më thonë, e ka ma të bindi dhe nuk ka kush që ma ndryshon. A i bjen kjo që nuk je, do më thonë, nuk je impulsiv kështo, nuk është jo, të marrë gjërat? Jo, më ndona me bodim pikën e fundi, për nëse nuk ndodhë, vishë thamë hajri shalla, nuk e di që ka mund më konë aty. Mund më konë hajri shumë ma i masë sa shërri. Edhe për arsye që gjatë karierat, për shemë, këm pas qef ma shkollës mes, me ka pas qef nana, pak me kry fakultetin. Në ashtë qef ka me jetë mas dore, deri në kohën e pandemisë. Ja, arrit tash. Po deri në kohën e pandemisë kur po them deshta për mia plusu çefin, edhe mbarova tash në vitin e fundit master, kështu që. A pse se kur s'është vona? Kjo ja, armë këtë përfundim që von s'është. Nëse nga njerë mund të me qenë edhe vonë, po s'po di. Nuk ka, vonë për fakultet nuk ka shkur. Sama, qërë, menej që sot do që ki jetë, mira me mësu. Pa marë për asu që a fakultet, a shka do kovë që mësën, se unë saj e taj, gjithmonë mësaj. Asë një ditë nuk mdo ke vetja për shumë sot me të një djem kur me e meqëm se sot. Jo, gjithë mund jam një ditë me e meqëm se ditën e kalion. Kene qenë kështu si tip gjithë, ma, për ne jene i qetë, e ato reagimet të jua jam e gjas në i moment kur vështë dikush mundë të tepër shumë me jo qitë prej vetës, ndodha i shpërthimi. Po kështu jeni si natyre qetë në përdiqëmëria ju? Jo, natyre qetë, dhe jam komunikativë dhe menoj e vlerësoj dhe kom qef me ndi dhe me ndim ndryshe. Po kur s'kom qef më prejk, aty ku s'bo më prejk. Që ata dhe më dhonë në reagoj. Trejnë i rëzikshëm, a? Nuk jam i rëzikshëm, po reagoj. Kështu që pësaj me rëzikshëm... Reagimet me emocion, janë me ndjesi, kështu që ato janë... Po, s'kom qef, ku s'prejk, s'kom qef me prejk. A vëllën, jenë dësane të ndishme një jetën, temë, si kom, si fej, si familje, s'ka do kovë që është, ku nuk prejk, s'kom qef më prejk. Okej. Jeta në Kosovë me disa fjallë, në si tuaj. A jetë fështira jo? A jetë të mas mire? E ka të mirat edhe të shijat e veta, po mene që të mirat i ka mas më dhaja. Edhe e lutë Zotin që krejt jetën temë që e kom me jetu qoftë në Kosovë, në Shqipëni, ku do qoftë që, ma që do një imper, shqefë, se kom problem, veç më kontrojë tona. Edhe kom qef që mos më bo kur gjë është kaktar që i me lëshu venin temë. Kom qef që tu derin frimën e fundit me jetu. Okej. Okay. Gjatë përshkojnë tu përmirësu, a tu përketësu në Kosovë. Kjo pytje vëq ekstra se e mura dhe. Ska letën, përshkojnë tu bo ma mira, përshkojnë tu bo ma keqë, Kosova në cituaj. Shumë sene nështë nuk përshkojnë që shduhet, për nga shpresojmë. Gjithmonë këna thonë që bëhet mirë dhe që e nga ka moj gjallë dhe me shpresë që ka më bëhë mirë. Shpresa vdes të fundit, shpresë. Të na nuk zdes shpresa zë me vdekur. Zë me vdekur, edhe ma mirë. Ndrojna shprejen që shpresa nuk bënë. E bu me vdek shpresa, bëzaj s'kim që ka me bo. Kem që ka me lutë, s'kem që ka me jetu. A ke marë shumë kërcnime, edhe kërcnimi ma i malë që ke marë dheri më sot? Zakonisht kërcnojme profilat rajshëm, me do... Halo, nuk do dikush real me kërcinu me do fotografi Barcelonës, të Ronaldës e do që si senet. Real Madrid. E që jesin nëjë fotografi, nëjë flamur, e që jesin nëjë senet dhe shojnë. Ka njerë jo në profila për një me, kuptohet, dhe në qysh, ama... Jo në tuca, ta që shojnë, unë e menej që janë shumë tuca, shumë prigacake. Se qka do që mund mësë më pëlqy dikush, edhe mund mësë më pëlqen dikush, unë kur se dhe gjojës, dhe kur nuk mirë me atë person, kje kush ke. Përveç nëse ai musulmon, ose thot diçka kundër meja, diçka tjetër, a nëse ai e ka menimin e vet, a nuk mirët me typ, çka do që kitë praktikon tjetër, çka do që shjeton, a e që tërë muhabet, a e menimi vet, është, a dhëmë, dhe na nuk jopë me lugari për kërkon tjetër, përveç për vetët. Kështu që kërsnojnë, a dhe në qysh, ama veqëm ka më bo marë fort, edhe beson... Marë mi pikë që mo asë nuk i merë parasysh, me gjas... Kur një, kur një. Kur një, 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 s'ka pas asë një moment dhe i sot që e ke konsideru një moment frikë për nëjë kujtë nëjë parë super kërcinime që ka ditë me bo? Absolut jo, a? Nëse kështë qenë grande, dhe kështë mojtë mendë. O e që do më të bojtë i shka s'ka zënë heqë. Bash, i fshevë. Ato vishë për më bojnë gati të e pëdin që a i bëjë.
Edhe kështu sikur të kërcënon ai ti e din që i ruhesh, edhe din që mund me pa diçka, kuptohet. Edhe kështu që kushdo që kërcënon ai vetëm bën më fort, më shumë tutin maca se ata. Okej. A ka miq në strad? A ka miq Goldi apo strada është një farë interesi në vete? I ka të dyja. Që e thasë e prita më sëpëtu që ka veç meq, kështu që ja, nuk shumë vrejtë dhe në publik që nuk ka veç meq. Ja, i ka të dyja, i ka të dyja. Ato është një loj biznesin ashta që në televizor do këtë interesant, do këtë mirë, do këtë që kitë knaqën e këtë, po ka ato të këqia të veta, i ka ato i nato të veta, dikush i vrejnë, dikush i shef, po si do që tjetë mundona më koni mirë me këtë ata që bashkëpunoj, e di që në hak nuk i kom ikur kur as njonit, bje stradës, për kundë rëzë e mundu me ndihmu, qa që sa kom pas mundësi, nuk hezitoj kur për mi përkra, në qëfar do aspekti që e kanë. Këto që pe thomë une, s'pe thomë për mushit i mirë, po kitë ata që janë në stradë, din që e qashtu. Okej, ke meq? Po, kom sa dush meq, po për thomë i ka ato inatët e vetë, o rejtjen e vetë, a mos i dhe që tjetë, se cilë e ka për vetë, edhe sot në kanë inatë e mirë. Apo, a? Edhe një respekt nuk bën kur gjo, nuk kur gjo, nuk i bën. Jo, nuk tomë respekt, po thëmë, për një shumicet mave dhe më thëmë, respektojnë, edhe mundona me respektu dhe në pikën e fundit. Pa fa dalem, a generate vjetër, a e në matri, një përshëndetje më avon, dhe të fesh mundona ma mirë mja këthi. Super. Goldi si bab, strekt a tolerues dheri në maksimum? Në fakt fëmija e në halat vogël, kështu që s'po më konë strekt, për dhe sa e në shumë të vegjela dhe nuk kanë, nuk më një bodh një shka gabime përvej se më rrëk për najloj, a u këtën? Po. Ose me lajt deri vonë është të natë, mësë me flajt, ose jënë, më sanet, do më thonë që jënë gajlet vogre janë këto, tu rritë, rritën edhe gajlet. E mua. Po, kom qef, do më thonë, për sanet, nështë që kom qef më konë strekt, dhe sanet që jënë të preme një jetën teme, për sanet tjera, kuptohet, tolerant, edhe gëzona që më rritën me të dy prendi. Shalla, jam në sonë zotit, gjdo fëmije më rritë me prendë të vetë. Qoftë ata që i kanë gjallë, qoftë ata që nështë edhe, dhe më tonë ka rrasë kur edhe i ndrojnë jetë, po shalla do në zotit dhe një moshtë aktume se prindi është faktikisht një mburoj, një bështetje shumë e madhe. Unë vetë jam rritë me nonën edhe di qka është mungesa baba, kështu që shalla këta rritën me babën edhe qështë sa e ka shkru zotit, edhe më ndonja më konë sa maj mirë për ta. Për gjithë kënë, nështë a ki qef ti më konë për mi krejtë, veç fëmija kështë qef më konë për mi ti. Kjo është përfundimi më i mirë që e pas ke nxerr, analiza kështu ta mund. Përveç e me repetitin bab. Çdo prind, unë mendoj se çdo prind, ndoshta e për çdo sen ka qef më kon çdo biznes, s'po voli muzika, çdo profesion, çdo lami tjetës, ka qef ndoshta ai më kon kryesor, edhe më kon më i parë ose çka do kuft, a për fëmijë nuk është e lashë, domethënë, kisha qef çdo më pa manal se ti. Po është që po rriten shumë shpejt, dita ditës, po vrejnë me njerë kështu atë. Njerë, kur t'ja këshyri fotografi, se do mos guerili t'malë, kur t'ja këshyri fotografi po më dhime që po më doke shumë shpejt të rri. Qëndrimi juj me njerë pyta tjetër veç po pason, po lidhet me këta që veç e the, rrët do dhi së fundit, prindi në edhe, prindi dë. Se dhja ke jep në era gem në rritë socialim, duke që... E kumë dhone këmë bodhe në Kongë, të Kongë në Veni Vakive. Veni Vakive, po. Po, këmë dhone prindi një, prindi dë, atin që alëm thonë, se dojmë në ejkë fjallën babë e fjallën nonë. I thot gjithan. Jo, mi pajtimit, menoj që ato që akum dosh me thonë, është që ajo. Shka do që folim, mujna me bëma vesa dush, po besoj që aty mujna dhe me metë të folë për atë farë punë. Nuk jo mi pajtimit, se cilë e ko venin e vetë, e nëse menojnë që nona tona e jenë qkeluna për shka këtë jamit babës, e kanë gabim, se nëse jenë besimtare din që nona është tri herë të ne vjen baba. Pash. Këshilla ose mesazhi më i mirë që e ke prej nënës, që ndoshta edhe shpesh e dëgjon prej saj, në çdo veprim ose kudo, veç të kujtohet. Ndaj frazë, ndaj këshill që të përcjell pothuajse konstante dhe e din që e ke prej saj diçish. Prej vogël më ka thonë që e huja të vot kur e jotja. Edhe ajo, nështë e vogël shumë s'ja këmë ditë, do me thonjën, s'ja këmë ditë shumë vlerën, edhe ajo më ka ndjek gjithmonë edhe faktikisht u konë që ashtu gjithmonë. Edhe gjithmonë ka pas qefë më mbrit me halal, edhe jem konë fmi që nuk më hongër shumë, se në ashtë që jem konë vishë një djallë, abdin, edhe e këmë di që gjithë qyshë do abdin, du të më të lutë për me hongër. Me hongër. Edhe kur më ushtek e më bëjke hajve që e qëta të bosh i pari shokve. Kështë që
Ajo është tash edhe më kanë ndjek më vonë edhe me një kohë caktuar më ndaj vetë thash, "O bona i vari shokëve." Tha, "Po po tha vetë." Atë më thotë të komo shik. Kështu që për prind, domethënë gjithmonë çata shëllash edhe për veti, prindi ka qef më të pa, gjithmonë të parin. Më ka dhënë shumë këshilla, se kum pas fatin që u konë edhe mësuese me profesion, edhe u konë tip shumë i qetë, edhe ato e kum pas tjetër. Kështu që çdo këshillë që më ka dhënë, falenderoj Zotin që ma pësuari ma ka mundësu me po thjetën me to, dherin këto viti që i kam, edhe sen e tjera po. Ama qajo që më bjerë men, edhe që më kujtu e para, ose që huja nuk të bëhet kore jotja. Okej, e para fundit, cila është ma fuqishme, si pas jush, dashnia apo urejtja? Cila peq ma shumë, cila po na... Unë mënej që me dashni mujtë, mund me mujtë gjdo urejtje. Pa mënë para sujtë, nëse falë dashni, ka vend për urrejtje. Nëse pak ki urrejtje në zemër, pak ki zili, pak ki natë, edhe nuk i lem vend edhe dashnis. Po thuk të dyja të thujnë kur qysh me shkua? Po jo, nuk shkojnë bashkë, se ti mund me pas diçka i natë, mund me pas pozitiv. Po nëse ki negativ, po nëse ki i natë pozitiv, për me arrit diçka një jetën tonë, dhe shumë normal, se nëse vish të rrenë edhe thuaj që vjenë, a e zbohet, ose nëse stanin kush ka përbën e vish për veti njërë si komod. Po nëse ki ato inatin që gjithtime për më arrit në një pikë saktume, atërë mënej që e shumë regullë. Ama për urrejtje, gjdo urrejtje mënej që i bënë donë zemrës. Kër i bënë donë zemrës, vetës ma shumë, po të në mënë me bëhë shëshnis. Ta shumë varë e që farë për shka është fjalla. Ama mënej që dashnija o seni kërësorë që... Sa ma shumë. Nuk kuptohet sa ma shumë du të me dhonë edhe... Kure jep, kuptohet që pa qare dhe tjerë kërë me të dhonë, kuptohet. E merë. O diqka që është anasjel të ashtë. Kërë reciproke. E fundit, një kërkim fali publike edhe një faliminderit kujtë i kështë thonë këto momente. Kërkim fali këtë aty në që i kumë shtimu një keq me di ose pa dije. Kushtë do kovë që është taj. Faliminderit Zotit dhe këtë aty në që më dojnë. Oke, kaq, super. Mesazh është matë mirë, nuk e di a mundi me pas me përmbyllë këtë intervjist me 15 pyetje, ti këshim pas e 15 tjera, kështu si shpejt. Nuk është që nuk i kishim realizu, po Arjan, faleminderit shumë për kuan, edhe super knaci me të pas gjdo herë, e di që projekte të reja vishë për teje s'kanë mundohen kështu. Faleminderit edhe ty, isholla edhe njerë vëtëm që kanë marë e mirë këtë emision, isholla të akome për të mirë e era tjera. Faleminderit shumë, faleminderit edhe juve, pa dyshim që në këto momente shkojna edhe me një pikë tjetër muzikore nga Rezarta edhe Krenare Dushi. Dy e natës lejmon Rake trufi dhera Ora dy e natës lejmon Rake trufi dhera Grehu mojse për grehu Amar, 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 amar
e vdekësha. E vdekësha moj unë për ty. Që erdi fundi dhe këti edicioni për sonte, dukuru që keni kalu qastet mira bashkë me neve, gjithçka që kemi sjellë për gjatë kohës sa veç ishim në transmitim. Unë juroj një vikend sa më të mirë në bashkë, prapë do të shihemi tani. Nga unë dhe këtë ekipa e një natë, mirë mbetje. No one's gonna stop my dancing feet, I'm on.